Mjësadis sociopatiko që kishte kënaqësi nga dhimbja e të tjerëve. Emri i tij është Ted Bundy dhe është një nga stalkerat më djallëzor dhe është i destinuar që të bëhet një nga vrasësit seriale më të famshëm në botë. Ai ishte i njohur për pamjen e tij të përkryer dhe karizmën e tij të jashtëzakonshme, gjë që i shërbente si mjet për të tërhequr, pra për të marrë besimin e viktimave të tij. Ishte data 24 janari i vitit 1989 dhe në burgun e Wright Fork në Florida, në dhomën e ekzekutimit, futën familjarët e viktimave, të cilët e kishin pritur këtë moment me vite e vite të tëra. Ted Bundy ndodheshte përballë tyre, i ulur në karrigën elektrike që vetëm pak çaste më vonë do t'i vinte fundi i jetës së tij. Për vite të tëra ai ishte përpjekur pra të bënte gjithçka për të shtyr fatin e tij, por pa sukses. Ishte ora 7:06 e mëngjesit, kur një rrymë elektrike me 2000 volt kaloi në për trupin e ti. 10 minuta dhimbje, pastaj fundi i një kapitulli, një nga kapitujt më të dhimbshëm dhe më të thmerrshëm në historinë amerikane. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Për gjithë ju që s'më njihni, unë jam Lori dhe si gjithmonë do të jem këtu me ju për t'ju treguar një histori të vërtet krimi. Nëse jeni të apasionuar pas historive true crime ose misterio si puna ime, atëherë si ju lutem bëni subscribe pasi në këtë mënyrë më ndihmoni dhe mua. Qëllimi i këtij kanali është informativ dhe jo gjykues ndaj personave që marrin pjesë në këtë histori. Ted Bundy lindi më 24 nëntor të 46-ës në Burlington në Vermont. Nëna e tij quhej Eleanor dhe ishte një nën e vetme, pasi ajo e kishte lindur të birin në shtëpinë Elizabeth Land, i cili në atë kohë ishte një spital për nënat e pamartuara. Në fakt, identiteti i babait të tij nuk u përcaktua kurrë me siguri dhe certifikata e tij e lindjes ju atribua atësin një shitës dhe veteran i forcave aerore të quajtur Lloyd Marshall, dhe edhe pse pa më pas nëna e tij deklaroi ose pretendoi se babai i tij ishte një marinar i quajtur Jack Worthington, por nga kërkimet e shumta ky emër nuk u gjet në listat e marinës detare. Eleanor së bashku me prindërit e saj zgjodhën që t'i bënin që të gjithë të besonte që Ted ishte djali i prindërve të saj dhe si rrjedhoi ajo ishte motra e madhe. 3 vitet e para të jetës, Ted jetoi në Filadelfia me gjyshërit e tij nga nëna, të cilët e rritën atë si djalin e tyre. Dhe kur them si djalin e tyre, e kam fjalën literalisht, por literalisht, për të shmangur sigma sociale që shpesh prekte pa fëmijët e paligjshëm në atë kohë. Ted ishte shumë i sigurt që gjyshërit e tij ishin prindërit e tij biologjik dhe nëna e tij ishte motra e tij. Gjatë adoleshencës, Ted shpesh bullizohej nga shoqëria e tij në shkollë, pasi ai ishte shumë i turpshëm, rrinte gjatë gjithë kohës vetëm, ishte shumë i dobët në sporte të ndryshme, por duhet thënë që ishte vërtet një fëmijë inteligjent. Dhe si pasoj, më vjen të pyes, pra pyetjen e famshme, pra pse gjithë fillat janë pak a shumë të njëjtën fëmijëri? Më shkruani poshtë në komente nëse edhe ju keni një tim mendim si unë. Në vitin 1950, Lois ndryshoi emrin e saj nga Cowell në Nelson dhe hoqi emrin e saj të parë Eleanor. Dhe më pas, e inkurajuar nga disa anëtarë të familjes, ajo u largua në Filadelfia me Tedin dhe shkoi të jetonte me kushërinë të saj, Alan dhe Jane Scott në Washington. Në vitin 1951, Lois takoi një tip pra që quhej Johnny Bundy dhe ishte një kuzhinier i cili punonte në spital. Dhe po atë vit ato u martuan dhe Johnny Bundy pra adoptoi zyrtarisht Tedin, kështu që ai u bë Ted Bundy. Por në vitin 1969 ai zbuloi origjinën e tij të vërtetë. Gruaja që ai gjithmonë kishte besuar që ishte e motra, në të vërtetë ishte nëna e tij. Ky zbulim ishte një trënditje jashtëzakonisht shumë e fortë për të, ndoshta dhe kjo ishte shkaku përfundimtar që e shtyu të shfaqë zemërimin e tij në një furi vrasjes. Ishte viti 1974 kur nisi spiralja e vdekjeve që do të transformonte Ted Bundy në një vrasës serial të pamëshirshëm. Më 4 janar të vitit 1974, 18 vjeçare Johnny Lance u bë viktima e tij e parë. Vajza ndodheshte në dhomën e saj kur ju bë dhunë, u godit dhe me një shkop hekuri. Në fakt, ditën tjetër miqtë e saj shkuan për të takuar, pasi kishin kaluar gjatë 24 orë që nuk kishin marrë lajme nga ajo. Kur u futën në dhomë, gjen vajzën që ndodheshte e shtrirë një pellk me gjak.
por fatmerësisht ishte ende gjallë. Ajo u transportua me njëherë në spital, ku pas kësaj përfundoj në koma. Por pas një periudhe të shkurtër në koma, u zgjua, pa kujtuar asgjë nga çfarë kishte ndodhur. Por më pak se një muaj më vonë, Linda Haley u zhduk nga dhoma e saj në Seattle, pa lënë asnjë gjurmë. Në shtratin e saj u gjetën gjurmë në gjaku, ndërsa çarçafët dhe stëku ishin zhdukur. Fillimisht policia nuk besoi se mund të ishte një vrasje, kështu që ato as nuk mblodhën as gjurmët pra që u gjetën në shtrat. Fatkesisht, të njëjtin fat patën dhe 5 vajza të tjera të zhdukura në muajt pasardhës. Bundy në fakt ishte një njeri i zgjuar dhe një tipiko i pamëshirshëm. Pjesën më të madhe të viktimave të tij e kërcënonte në afërsitë të kolegjeve ose banesave universitare, sepse aty ishin studentët. Ai i dërgonte në një vend të izoluar ku u bënte dhunë, i godiste me objekte të rëndomta që gjente rreth dhe më pas i mbyste. Trupat e tyre në disa raste i u bë dhunë në mënyrë intime dhe mbi të gjitha ai vazhdonte të bënte dhunë edhe pse personat kishin ndëruar jetë. Pra, me pak fjalë u bënte dhunë, i bënte dhunë një kufome, deri në atë pikë sa trupi fillonte të dekompozohej. Zakonisht ai priste kokat dhe duart e viktimave për t'i marrë pra këtë pjesë të trupit me vete. Nuk e di nëse ju tingëllon e njohur kjo që sapo thash, Jeffrey Dahmer. Ishte data 14 korrik kur gjetën trupin e Janice Hoth dhe Dennis Naslund. Një çift i martuar pretendonte që kishte parë njërin prej viktimave pak para zhdukjes së saj, duke folur me një burr tërheqës i cili kishte një allçi në kara. Burri në fakt i kishte kërkuar ndihmë për të ngarkuar një varg të vogël në automjetin e tij Volkswagen. Pasi e kishte gënjur, pra duke i thënë që kam thyrë kraun duke luajtur tenis. Më 18 nëntor të vitit 1974, zhduket Melissa Smith, 17 vjeç. Trupi i saj u gjet vetëm disa ditë më vonë në një park. Ajo ishte e zhveshur, e goditur dhe kishte marrë goxha dhunë intime. Dhe mbi të gjitha ishte mbytur me çorapet e saj. 13 nëntor, radhën e pat Laura Aime. Ajo u gjet ditën e falënderimeve, e rrahur me dhunë intime dhe e mbytur. 8 nëntor, Bundy bën gabimin e tij të parë, duke u përpjekur të rëmbej Carol Daronj, pasi ai ishte veshur si oficer policie. Në fakt, kjo gjë e ndihmoi atë të fuste vajzën në makinë, por vajza arriti të arratiset pas një përleshje të dhunshme dhe e raporton ngjarjen në policinë lokale. Por vetëm disa orë më vonë, zhduket Debbie Kent, e cila fatkesisht nuk u gjet më kurrë. Në këtë moment, Bundy u zhvendos në Colorado, ku të paktën 4 gra u zhduken midis janarit dhe prillit të 1975-s. Fati i mirë që ndihmoi hetuesit ishte 16 gushti i po të njëjtit vit, kur polici Bob Hayward ndaloi një Volkswagen i cili po udhtonte në mbrëmje me drita të fikura. Polici kontrolloi makinën dhe gjeni çfarë gjendën në makinë? Një tup hekuri, një kapuç, një thyrse akulli dhe pranga. Bundy arrestohet më njëherë dhe vendoset në paraburgim në pritje të vendimit përfundimtar. Në bazë të provave rrethanore, ai dënohet për sulm ndaj Carol Daronj dhe në këtë moment Bundy vendos të mbrohet në mënyrën e tij. Ai pushon avokatin e tij dhe në fakt këtë gjë e bën për të pasur akses në një bibliotekë të vogël në gjykatë, ku arrin të arratiset duke u hedhur nga dritarja. Por vetëm 6 ditë më vonë, ai rikthehet në burg pasi ishte fshehur në kodrat e aspe dhe kishte humbur plot 25 kg në një javë. Por në një mënyrë të pabesueshme, ai arrin të arratiset sërish më 30 dhjetor të 1977-s, duke bërë një vrim në tavanin e qelizës, përmes të cilës arrin të kaloj fal trupit të dobët, pra fal holësisë së trupit të tij. Pas mbrëmjes së gjatë, pra pasi doli nga burgu, arrin në Florida. Dhe më 14 janar të 1978-s, ai hyri për një periudhë shumë të shkurtër kohore, midis orës 2:45 dhe 3 të mëngjesit në selinë e grupit studentor Omega, duke u marrë jetën dy vajzave ndërsa flini, Lisa Levy dhe Margaret Bauman, të moshës 20 dhe 21 vjeç, të cilën u mor jetën duke i kafshuar vazhdimisht trupat e tyre. Por nuk mbaron këtu, ai plagos dhe dy vajzat të tjera.
Kathy Kleiner dhe Karen Kendall, të cilat shpëtuan me disa fraktura në kokë dhe disa dhëmb të thyer. Por po atë natë, Ted Bloshi nga Selia e Omega bandi hyri në bodrum dhe sulmoi studenten Cherry Thomas, duke i nxjerr shpatullën, duke i thyer noflën dhe kafkën në 5 vende të ndryshme. Dhe nga këto dëndime, vajza mbeti shurdhe dhe nuk kishte as ekuilibër kur ecte. Dhe në fakt kjo gjë i dha fund karrierës së saj në kërcim. Më 9 shkurt të 1978-s, prindërit e 12 vjeçares Kimberly Leitch raportuan zhdukjen e saj. Trupi i saj u gjetë një gjendje shumë të tmerrshme, 8 javë më vonë në një park. Mirë po, dy dëshmitarët kanë arritur të marrin numrin e targës së makinës që drejtohej nga personi që e kishte braktisur, e cila rezultoi që ishte e vjedhur. Dy djemt, më sakt, më vonë, ishin në gjendje të identifikonin Ted Bundy-n nga fotografitë e publikuara. Pak kohë pas saj që ndodhi, më 15 shkurt, Bundy u ndalua nga një oficer policie në Pensacola, duke u thuar me një makinë të vjedhur. Pas një përplasje që pat me policët pra këtë radhë, u arrestua përsëri, por duhet thënë që kësaj radhe u arrestua përfundimisht. Si që thash në fillim, Ted Bundy u ekzekutua në orën 7:06 të mëngjesit më 24 janar të 89-ës me një energji prej 2000 volt që kaloi nëpër trupin e tij për 10 minuta. Ai u shpall i vdekur në orën 7:16 të mëngjesit. Dhe trupi i tij u kremtua, pra dhe hiri i tij u shpërnda në kodra Tyler të shtetit të Washingtonit ku ishin gjetur shumë prej viktimave të tij. Por kulmi i kësaj historie ose absurditeti ishte ky. Në të vërtetë Ted Bundy u dënua vetëm për 3 vrasje, por më vonë ai rrëfeu që kishte bërë 26 vrasje dhe avokatët e tij propozuan gjyqtarëve dhe familjarëve dhe pra të viktimave që të shtynin ekzekutimin e tij për të tretën herë në shkëmbim të një rrëfimi zyrtar nga Ted për gjitha vrasjet që kishte kryer. Të gjithë familjarët refuzuan dhe shumë prej tyre, pra edhe sot e kësaj dite, nuk din fatin që mund të kenë pasur fëmijët, motrat apo vëllezërit e tyre, thjesht donin Ted Bundy-n të vdekur. Ted Bundy, pra si që thash, ishte sadist sociopatiko dhe një djall i pakëndshëm, si që quante veta i veten, por paftësia e tij për ndjenja ka shqetësuar një botë të tërë. Edhe pse kanë kaluar goxha vite nga vdekja e Ted Bundy-t, duhet thënë që është në vendin e dytë në renditjen e përbindshave më të famshëm në të gjithë botën. E pra miqtë dashur, kjo ishte edhe historia jon, uroj që t'je dukur interesante. Ky ishte edhe Ted Bundy ynë që u mor jetën më shumë se 30 vajzave dhe për çfarë arsye, për asnjë lloj arsye, pasi në gjithë historinë që tregova, unë nuk gjeta një arsye se pse i bënte ato që i bënte. Unë ju përshëndes dhe ju lë takim në videon e radhës. Ciao, ciao!